Någon har kunnat slut på ty. Nu kan slut så jag men bet på ty. Så jag den zemra jag sa qka është malë ndjime. Po e përjetoj, s'po mui me thonë po e bashkëndjej, ose po e kuptoj atë shqetsimin tëndë, po njëkosisht edhe po të përgëzoj për atë shqetsim pse i kelon prindet në Kosovë, shif. Nona kur është lutë për ty, nuk është lutë që ajo me mbetë pa ty. Se e din zemra e saj, qka është malë ndjime. Jo vesh për ty, edhe për vlanë tanë. Kështu që shqetësimi jetë për këtë punë është shumë me vend, edhe unë i kështë a thonë që nëse dëgjanë që prindrit të ujën bo, që thonë na miftjaqë për një gotë ujë, ose për me që u të mjeko, ti le Gjermaninë edhe këthau, me grue, me fmije, me konekinë. Nëse e bënë për hirë të Zotit, kime e pa që Zotit ka me ta kompenzu, shumë ma mirë se sa që ke ndruti me shkumjen tane, se këtë kanë shku për një jetë matë mirë, nuk ka shku kërkosh për, si me thonë, për menet madhe. Shife vetën në pozicion të prindit tonë, e shife e vladin tonë në pozicion të tonë. Edhe thuj vetët, qysh isha ndi, me mblonë vetëm kjo e vlad, e une me metë në Kosovë, kjo me dollë në gurbet, qoftë edhe për një jetë matë mirë. Ta shunë, po shpresoj edhe besoj që kam drejt me thonë, nuk është se s'ke pas bukë me hongër edhe ke marrë rrugën e gurbetit, të pak të nuk e the, edhe po shpresoj tjetë kështu. Andaj, okej, rre një vjetë, 2-3, bëni pak senet, ama gjithë me këtë brejtjen e ndërgjegjes pëse i lash, edhe gjithë me këtë dëshiren që thonë në sahat të para me u këthy edhe me nejtë afer prenderve. Nuk e dim kush sa ka ymër, po ma mirë me kona afer tyne nëse ti ki ymër ma shumë se ata. Mi u gjinë që aty për arsye se knasje e tyne, sigur se e thamë edhe maherët, është shumë më rëndësi, nuk ka pare që e blenë, nuk ka pasuni që e kompenzonë, po një kosisht është edhe një loj para kushti për knasjin e Allah. Ta shti e ju dhëzumë edhe besoj që këto fjallë të mija i kuptan shumë drejtë. Shumë kësha folë për këtë temë, po s'po kom qef me zgjatë, edhe mos me u kesh kuptu. Nuk kësha pas qef kërkosh prej mërgjimtarve, prej, e thonë, qysh me ilonë në këto e më u këthuj atje, si cili e matë vetë, anë thjeshtë veç menojnë që po menojnë me za edhe pastaj si cili e qëtë vetë në pozicionin e vetë, me prindrit e vetë, me fmijet e vetë. Mirë është me i bodo krasime kësisoj se me gjithate këto gjona duhet me u kuptu edhe me u përjetu, jo thjesht me u dëgju për i dikujt ose me u ledzune për libra.